Gasha, më shpjegon dot një detaj që ka ngelur si pikpyetje e madhe, ndoshta si e personi dur, se nuk është se ke lidhje fare me ngjarjen, por nëse ke mundur ta mësosh si informacion. Si është e mundur që gjendja e tyre ekonomike ishte normale, jo te normales, dhe përpara pak javësh kanë blerë një vilë në Mosgaboj në Prishtinë? Po, aty është afër vendit ku ka ndodhur vrasja. Si mundet pra? Ku i gjeti parat Murseli për të blerë një vilë në Prishtinë? Se e dim që vila nuk ishte një vilë normale, ishte një vilë e mirë. Po, ne nuk e dim, faktikisht do të mbeten çështje të hetimit edhe të Kosovës, të autoriteteve të Kosovës dhe të autoriteteve të Suedis. Duke pas parasysh që Naim Murseli ka pas paku shtetësi të dy fesh dhe duke ditur që ka jetuar atje dhe duke ditur do të thot krejtësisht gjëra që i përmende dhe ju të blerjes një vile në afërsi të Prishtinës, duke blerë than e është thënë edhe një restoran në Suedi, atëre këto do t'jen pjesë të jetimit se për të tentuar që të gjindet motivi se qëfar që ndronë brapa. Në prizmin tim motivi i vërtet për vrasjen e Liridones nuk do dalë në dritë kur, sepse ky motiv ka mund të dihet vetëm me njëherë pas arrestimit të ti me metoda të policisë dhe të prokurorisë. Por tani që ka kaluar kohë është vështirë thua. Ai ka kaluar thuja se 2 javë, do thotë nesër do të bëhen 2 javë dhe posaçërisht nëse i kanë lënë në të njëjtin burg, që këta janë, nëse janë pan mes veti, atëherë besoj që situata do të jetë shumë e rënduar, por në prizmin tim që un kam të drejtë jap mendimin tim, qoftë edhe i gabuar, motivi nuk do dihet kur dhe duket që Naimi ka mund të jetë i friksuar prej dikujt tjetër apo prej informatave që kanë mund të rrjedhin dhe që eventualisht Liridona ka mund t'i di dhe bashkë me humbjen e jetës Liridonës, mendoj që ky motiv nuk do të dihet, sepse prizmin tem të avokatit besoj që motivi, presioni që ka pas Naimin e ka detyruar, themi, apo ja ka terruar ti trurin dhe syt që të bëj këtë akt kaq të rëndë ndaj gruas së ti, respektivisht edhe ndaj nënës së fëmijëve të ti. Kështu që motivi është aja që gjithku intereson dhe pastaj aludohet tek lloj-lloj personalitetesh publike, siç i tham në fillim të kësaj kronike. Është qartë. Falenderoj shumë, Gashi, për bisedën. Falenderoj. Shkënaqësi edhe për qartësinë që ke në të shprehur.